Në Kosovë gjatë vitit që e lan pas, numri i vrasjeve ka shënuar rritje për 36.47% sipas të dhënave të policisë. Zëdhënësi i policisë së Kosovës Baki Kelani në një bisedë me Zërin e Amerikës tha se vrasjet dhe dhuna në familje hyjnë në kategorinë veprave penale që kanë shënuar rritje gjatë vitit 2020. U mund të them që nga 19 raste sa ka qenë në periudhën e njëjtë 11 mujore të vitit 2019, në periudhën e njëjtë 11 mujore të vitit 2020 janë evidentuar 25 raste, pra nga 19 sa kanë qenë në periudhën e kaluar. Ekspertë të sigurisë dhe sociologjisë shpjegojnë lidhjen ndërmjet situatës me pandeminë e COVID-19 që goditi Kosovën për gjatë vitit 2020 dhe shtimin e veprave penale në vend. Edhe ka pasur plagosi edhe të pjesëtarëve të kompanive private të sigurisë, por njëkohësisht të zyrtarëve policor, edhe normal në aspekte tjera ka ndikuar varfrinë e qytetarëve që realisht ka reflektuar edhe me rritjen e veprave penale sidomos të vjedhjeve. Në këtë periudhë jashtëzakonisht të vështirë kemi akumulim të stresit edhe të frustrimeve të ndryshme të cilat për cilat mund të jetë edhe ndonjë arsye irracionale që të shpërthejnë dhe kështu sikoj të ndikojnë në rritjen e krimeve ta zëm të dhunës në familjes. Një aspekt tjetër është pasiguria shtetërore, institucionale, sepse përderisa ta zëm në Sloveni ka pas 7 raunde të ndihmës ndaj qytetarëve, në Kosovë ka pas shumë pak edhe ka pas probleme logistike, kështu që individet kanë pas një lloj dyshimi në përkrahjen shtetërore për këtë periudhë, mirë po edhe për të ardhmen, për periudhën e rimëkëmbjes. Zoti Kelani thot se shkalla e infektimeve në radhët e policisë së Kosovës me COVID-19 e ka vështirësuar në mas të madhe punën e saj. Në situatat caktuara, policia e Kosovës është dashur të jetë në pika kontrolli statike, është dashur të jetë në qytete apo zona caktuara që kanë qenë të karantinuara, të jetë 24 orë në ato lokacione. Mirë po, me qëllim që të arrim të kemi rezultate pozitive, të arrim të kemi sukses edhe në këtë fush, ne shpesh kemi kaluar nga orari 8 orsh në orar 12 orsh, në mënyrë që të kemi personel më të mjaftueshëm në teren. Ai thot se 13 pjestar të policisë humbën jetën nga pasojat e kësaj sëmundjeje. Të infektuar janë evidentuar dikon 1241 punonjës, përfshirë stafin uniformuar dhe atë civil, ndërsa aktiv ende janë dikon 244 punonjës. Shumica prej tyre, rreth 240 janë të liruar në shtëpi dhe dikon 3 apo 4 prej tyre janë duke u trajtuar në spital. Eksperti i sigurisë Nureddin Ibishi mendon se ulja e numrit të policëve në detyre ka dobësuar përmbushjen e detyrave të policisë dhe për këtë arsye ajo duhet të punoj për zgjerimin e burimeve njerëzore. Realisht është bërë disa kërkesa me një projekt lidh që bëhet pensionimi parakoshëm, por për shkak të mundësive financiare, do nuk arrita ajo ku është planifikuar se moshën 55 vjeçare të lirohen ata policë që realisht kanë probleme shëndetësore, por edhe aspektin e pleqërisë, kështu që të rinovohen me gjeneratat e reja. Sociologu Artan Muhaxheri thot se pasojat sociale të pandemis do të vazhdojnë të shpërfaqen, prandaj autoritetet duhet të punojnë edhe për rimëkëmbjen emocionale të qytetarve. Gjithsesi, institucionet duhet kërkojnë edhe ndihmë, pse jo edhe jashtë Kosovës, pra me ekspertizë në trajtimin e situatave të këtila, të rimëkëmbjes jo vetëm ekonomike, por edhe emocionale, edhe sociale në përgjithësi, edhe kulturore, sepse pandemia ka qenë një lloj shoku i përgjithshëm, një lloj tronditje kolektive, edhe për këtë arsye edhe reagimet do duhet jenë sa më të fokusuara dhe sa më komplekse. Për gjatë vitit 2019 në Kosovë ishin arrestuar 8619 persona për vepra penale, derisa gjatë vitit 2020 ky numër ka shkuar në 9715. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.